Historia e vajzes që u arratis nga korja e Veriut e cila perloti botën. Si jetojnë ato atje? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Korja e Veriut është një vend I mbuluar me mister dhe errësirë për dekada. Është një vend ku të drejtat e njeriut janë shkelur në mënyrë rutin. Njerëzve u mohojnë liritë themelore dhe jeta është e mbushur me frikë dhe pasiguri. Por ka nga ata me fat që kanë arritur të shpëtojnë. Më shumë se 33,000 korano-verior kanë marrë rrugën drejt jugut në kërkim të lirisë nga varfëria dhe shtypja, të larguarit nuk kthehen kurrë në korene e Veriut. Këto histori janë frymëzuese, zemërthyese, plot guxim dhe shpresë. Në videon e sotme ne do të eksplorojmë historitë e jetës reale të korano-veriorve dhe personat që arritën të arratisen, qëndroni me ne deri në fund të videos për të parë të merrin nëpër të cilin kanë shkelur këto njerëz. Si dhe na jepni një like për këtë video. Jenomi Park Vazja që u bë e famshë në të gjithë botën, duke dhënë intervista se si mundi të arratisje në moshën 13 vjeçare bashkë me nenën e saj, si dhe dha shumë detaje për jetën atje. Le të shikojmë historinë prej kësaj të saj. Isha vetëm 13 vjeç kur unë dhe nena ime arritëm t'ja mbathim nga Korea e Veriut.